që e Malin Kokalari, lindu dhe rritu në Vlorë. Dua të bëj këtë qartë publikisht, në mënyrën e përdorur nga Ronalda File për të përvetësuar pasurinë e familjes Kokalari, të krijuar me shumë mundime dhe djers. U kthyem nga emigrimi i parë në Korik të vitit 1992. Vendosa të investoj në Vlorë, hapa një dyqan hidrosanitare dhe elektrike. Pasi biznesi eci mirë, hapa dhe një klub, që sot e kësaj dite ka emrin e djalit të madh, Elis Klub. Bezjeroj aktivitetin tim me shitjet me shumicë dhe pakicë. Duke parë, bleva objekt në lagje Pavarësia, afër portit detar, nga Esat Kalaj, 523 metra katror. Dhe sot e kësaj dite kam certifikatën originale. Në vitin 1995, mora kredi nga banka kombëtare tregtare. Rinovova objektin, hapa zyrën, krijova banjo për punëtorët. Dhe instalova linje plasmasi të cilën e bleva në bari të Italisë. Po shtoja kredin në rregull deri në vitin 1997. U mbyll përkohësisht nga situata e krijuar në 1997 deri në fillim të 1998-s. Në vitin 1999, na dele drejta me gjithë familjen për të emigruar në Kanada. Ronalda Filaj, pasi kthehet nga Italia, ishte pa punë. Dhe vendosa që ai të punonte si administrator i fabrikës së linjës plasmasit. Duke i besuar gjithë dokumenta dhe vullën, personale rufeja SHPK. Kisha komunikim të rregullt. Nuk po meri asnjë fitim, duke i lënë përparësinë të shkruante kredin. Të dy akte dhurimi dhe gjithë dokumenta si dhe dy vendime të gjykatës Tiranës të shkruara nga një makinë shkrimi sipas ekspertizave ligjore dhe notarizuar tek imete Peza në Tiranë, sikur nuk kishte notere në Vlorë. Kushdo mund të shikojë websajtin tim dhe të downloadë çdo gjë. Nisemi bashkë me gruan në Tiranë dhe me të pyetur gjetëm zyrën e kimete Besës. I kërkuam akte dhurimi origjinale, por sa asaj nuk i figuronte asgjë dhe gjatë gushtit të vitit 2000, ajo ka qenë me lehtë zakonshme, gjë që i përkiste kontratës së dytë të dhurimit. Pastaj kimetes i kujtua se këto dokumenta ishin përpiluar dhe firmosur nga kolegu i saj Kujtim Lloa, Unati i Rolandit. Na premtoi se të gjithë, do ta zgjidhte vetë problemi me vullnetin e saj, ajo shkroi një letër rekomanduese për një person në gjykatën e Vlorës për bllokimin e dy kontratave dhurimit, sepse ato janë të pavlefshme dhe sot e kësaj dite gjyqet vazhdojnë dhe lufta për fituar të drejtën s'ka pushuar, por ka qenë shumë e vështirë për shkak të korrupsionit në drejtësi. Funksionet partiake dhe lidhje shtetërore të Rolandit, si drejtori aluizmi me ZRPP-n, lidhje familjar me prokurorinë e Vlorës, e kanë bërë çështjen tonë shumë të vështirë për të dalë drejta në dritë. Kemi bërë tre kallëzime penale, por nuk janë filluar hetime nga prokuroria e Vlorës. E njëjta prokurori u bë pjesë e intrigave të turshme të Ronalda Filaj, duke na bërë presione që mos të vinim në Shqipëri. Së pari kontrata notariale, nga notere Kimete Peza, janë në kundështim me nene 23, 29, 54, 67 të ligjit për noterin në Republikën e Shqipërisë. Sepse nuk kanë qenë asnjëherë prezent para noteres të falë pasurin bashkëtore. Këto kontrata janë përpiluar në kundështim me nene 86-87 të kodit civil të vitit 1981. Nuk është marë përqimi i gruastime. Janë kryer në kundështim me nene 761-762 të kodit civil në fuqi pasi objektet e kontratës 15 gusht 2000 në momentin e përpilimit kanë qenë hipotek për llogaritë të kredis bankare. Gjithë historia vjeçare ka krijuar një imazh të gabuar para meje dhe çdo qytetari shqiptar për autoritetin shtetëror, duke prishur kështu imazhin e një shteti ligjor. Sot që zoti Ronalda Filaj është në burg, dua të më kthehen gjithë pasuria e familjes time, që ky person për i gëzon dhe qesisht për shkak të lidhjeve korruptive si drejtora Luizni. Shpresoj të drejtësia se do të vejë akat e ki zoti. Dua të bëj të ditur mënyrën që përdori Rolandi dhe dokumentat që arriti ti falsifikoj për të përvesuar, so mënyrën që a i përdori për të përvesuar gjithë pasurin tonë bashkëtore.
I due si vendime të ortaku të vetëm, Alim Kokalari, si ortaku i vetëm i shoqërisë për SHPK-s, Rofeja, për të zgjeruar aktivitetin, kërkesë për depozitim të ndryshime për zgjerime në gjykatën e Tiranës, vendime të gjyqtarit të vetëm të rrethit të Tiranës për të futur dhe aktivitetet të papërfshira në SHPK nga Alimi, dhe një kontratë burimi që t'i përfshinte të gjitha. Në gjykatën e Tiranës nuk ndodhet të regjistruara vendimet e vitit 95-99 të viteve respektive, por ndodhen të depozituara dhe të regjistruara në vitin 2004. Për vitet 95-99, gjë që tregon që këto vendime janë bërë në vitin 2004, për të përjashtuar aktet e durimit të këtyre viteve, pasi në të kundërt, në qoftë se vendimet do të kryeshin në vitin 2004, normalisht do të linte pyetja, pse Rolanta Fili do t'i bënte këto në 2004, kur ne ishim larguar që në vitin 1999, kështu që gjithë vendimet kanë datat e marra para vitit 1999, para se ne t'i iknim. Këto ndryshime, si ndryshimi administratorit të SHPK-s dhe vendimi gjykatës për këtë ndryshim, duheshin depozitua në drejtorinë e përgjithshme të Tiranës të tatimeve dhe këto të gjendeshin të regjistruar në sistemin informatik në qendrën kombëtare të regjistrimit dhe Gavlor, të cilat nuk janë bërë, veprimet të cilat nuk janë bërë, kurse të qendra kombëtare regjistrimit në Tiranë është hapur në 2007. Këto duheshin të regjistroheshin në Tiranë, në gjykatën e Tiranës, dhe nuk gjenden të regjistruara. Analizojmë të gjitha nga zgjerimet e aktivitetit, vendimet e depozituara dhe dosja e marrë nga gjykata e rrethit të Tiranës në vitin 2005. Vendime si kërkesë për depozitim të shtesë të aktivitetit tregtar në nëndorë të 95-s, vendim në tetor të 95-s për shtesë objekti aktivitetit në shoqërinë Rufea, vendimi datës shtator 95 për zgjerim të aktivitetit të shoqërisë tregtare Rufea, vendimi gjyqtarit të vetëm në nëndorë të 95-s, të gjitha aktet notariale të mosipërme, të depozituara në noteri të ndryshme të rrethit të Tiranës, nuk janë hartuar në prezencën e Alim Kokalarit dhe nuk janë firmosur e vullosur për ai. Vendimi numër 3, në maj të 99-s, ku aku i vetëm i shoqërisë Trofea Alim Kokalari paraqitet personalisht për të hequr dorë si administrator, sa në maj të 99-s, ne jemi larguar në qershor të 99-s, të ishte dorë si administratori vetëm dhe të falë gjithë kapitalet e ti, Rolanta Filit. Kontratë dhurimi e datës maj 21 maj 99, ku dhuru si Alim Kokalari dhe pranues Rolanta Fili, prap të gjitha këto bërë të kimet e peza. Duke mbështetu në vendimin e gjykatës 6435 nëmbër 2 dhe protokoll në nëndorë të vitit 95 dhe vendimi nëmër 3 i ortaku të vetën, kanë dalë të gjitha nga një makinë shkrimi, të gjitha këto që unë përmënda mësi për kanë dalë nga një makinë shkrimi dhe si pas ekspertizës ligjore dhe pranimi të noteres kimet e peza, të videos dhe letrës me shkrim që ajo në dha në 2005-ën, kanë ardhur nga kujtim Loja, që është avokat në Tiran, kujtimi punati Rolanta Filit, dhe kjo i në mirë besim i ka redaktuar të gjitha këto vendime. Dhe Rolanta Filit pastaj ka bërë kërkes për depozitim në ndryshimin e për ndryshim në zyrën e regjistrimit tregtar në prapë në 20 maj të 99-ës. Kështë kërkes Rolandi e bëri që të merte gjithë pjesën e falur të Alimit, do me thë në maj të 99, në 20 maj të 99-ës, ky bën kërkes për depozitim të ndryshimin në regjistrim, në zyrën e regjistrimit, kur Alimi e fali në datën 21.5.99. Do me thë Rolanta Fili, zoti Rolanta Fili, bën kërkes për regjistrim tregtar në përmjet kimet e pezës, në datën 20 maj, kurse Alimi e bëri aktin e dhurimit në datën 21 maj. Do me thëmë, kërë nuk duroj, sa ta adhuron të Alimi, kishtë e bërë kërkes në gjykatën e Tiranës. Këto janë gabime dhe nëzitime, se duke falsifikuar gjithë të dokumenta, do bëshin gabime kohore dhe shkelje të ligjeve dhe kundështime të njëra tjetërës. Theksojmë se kërkesa e paraqitur në Tirana Rolanta Fili ishte bërë më përpara se të dhurojë. Atëre, të dala prap në njëta makinë shkrimi, vendimi gjyqit të rrethit të Tiranës në maj në 28 maj të 99-ës me numër protokolli 6435,
që urdhëron zyrën e regjistrimit tregtar të pasqyrojë gjithë këto ndryshime, gjithë këto vendime, t'i futi ligjërisht. Të dy vendimet e dala nga dy gjyqtarë të gjykatës së Tiranës. Një në vitin 1995 dhe me numër 6435 dhe vendimi tjetër prap në nëndorë po të vitit 1999 so dy vendime gjykate 1995-ës 1999-ës nga gjykatë e Tiranës na dy gjykatës të ndryshme një Anila Capo dhe Merita Gjirici me një të njëti numër protokolli a ka mundësi dy gjyqe në vitin 95 dhe 99 të kenë të njëti numër protokolli 6435 fraksion 2 dhe janë nga njëta makinë shkrimi. A mund të besohet që gjithë të vendime të Kimetes, të Notërinjë të Tiranës, dy gjyqtare të Tiranës, të kenë përdorur një makinë shkrimi që nga 95 dhe në 99? Këto janë gjëra që janë të pabesueshme që mund t'i zgjidhë një fëmijë i shkollës dhe klasës fillore, dhe jo gjykata e Vlorës, dhe gjykata e Tiranës. Po këto janë të lidhur me aktet kriminal të Roland Afinit, janë bashkëpunëtor, Ministri e Drejtësisë, ZRPP e Vlorës, Gjykata e Shkallës Parë të Vlorës, ashtu dhe Prokuroria. Duke krijuar aktin e durimit të vitit 99, të bërë prapë në njëta makinë shkrimi, Alimi e falë gjithë pasurinë. Nga ekspertimi kriminalistik përcakton se midis firmës së depozituar nga Lipo Kalari, në kryerjen e ekspertimit dhe asaj të ndodhur në aktin e durimit, ka mos përputhje të plot që do me thënë që firma në akt termi dhurusi nuk është i nëshkruar nga Lipo Kalari. Kimete Peza si që po onë dhe vetë ka qënë në gusht, ka qënë me pushime. Dhe qëfar gjetëm ne duke falenderuar Top Channel dhe emisionin Fix Fare, pasi a i vurin dispozicion në vitin 2010, një gazetar të vinte të ndihte seanca dyqësore të merte intervist notere Kimete Peza dhe të filmon të regjistrin në 2010 në përmjet një noteres tjetër Tamara Malaj dhe pas në vitin 2004 dhe në 2010 ne nuk ishim të mundur në zonja Kimete Peza të shikonim gjithë këto dokumentat të falsifikuara që t'i përfajsonin të venin t'ja jepim avokatve të përfajsonin gjyqet tona. Nga viti 2004 në 2010 ne nuk kishim par një akt durimi, ne nuk kishim par dot një dokument dhe nuk ishte vënë në dispozicionin ton nga Kimete Peza. Vërtetimi zonjës Mimoza Sadushaj, presidente e dhomës të noterve, në datën 6 qershor 2010, që notere Kimete Peza, dhe pse nuk e ushtron me profesion, nuk ka dorzuar ashivën, dhe me letër dore nga dërgon të Alind Arapi në Ministrinë e Drejtësisë që të zgjidh problemin. 6 vjet gjyq dhe deri në 2010 ne s'kishim parë një akt durimi të nxjerrë nga kjo notere. Ndërsa zoti Arapi bëri të mundur që arshiva të dorëzohej te notere Tamara Malaj. Dhe çfarë gjetëm ne të regjistruara me gjithë gazetarin e Top Channel-it duke filmuar regjistrin e noteres Kimete Peza. Akti durimit i vitit 2000, në fund të faqes numër 101 të regjistrit, në bordur, jashtë rrjeshtave ligjore, është tuar kontratë e durimit të 15 gushti 2000, me numër 2299, repertor 340, numër kolije, e cila ishte i vetmi noterizim i gushtit, pasi noteria në ato muaje kishte dorëzuar vullën sepse kishte qenë larguar. Në të njëjtë numër repertori, 2299, me kontratën e durimit ishin notarizuar një përkthimi shtatori të vitit 2000 dhe në faqen vijuse të regjistrimit vazhdoni notarizime për shtatorin. Në të njëjtë numër koleksioni, 340, figuronte edhe akt tjetër i datës 27 shtator për kthime të ndryshme. Si i gëzon këtu 10 vjetë, si ka mundësi që Roland Afili i gëzon me gjithë të fakte tona dhe me gjyqe të pandaluara, u bën 10 vjetë procese gjysore nuk janë byllur, janë akoma në apelin e Vlorës, dhe një është në dhomën e gjykimit në Tiran, në atë njëjtët gjyqtar që ka marrë gjyqet e para, mendoj miqtë e Rolandit, është në dhomën e gjykimit,
50% që si ka mundësi, ka gjysh në bot, një pasuri bashkëshortore, pa dhëmpëlqimi tim, është përvjetësuar nga një njëri i pa autorizuar dhe unë nuk mund të fitoj do 50% e pronës time dhe si kur të prezumojmë që alimi e fali, edhe kënë gjysh nuk është fituar në Shqipëri, që është e pa mundur. Gjyqi tjetër është akoma në apel, nuk guxon gjyqtar ta marrë prapë në shqyrtim, nuk e di situata tash që kanë ndryshuar, pasi ai është arrestuar dhe kapur për shkelje dhe përvetësime të tjera të shtetit. Kemi ndëruar 13 avokat. Nuk mundemi më. Jemi në ana financiare, ikje dhe ardhjet në Shqipëri dhe biletat e shtrenjta, kanë qena $1,500, jemi shkatruar financiarisht, dua përgjigje sot nga prokurori e Vlorës dhe të mbajt përgjigjësia ligjore për të gjitha këto akte që janë kryer në kuris të familjes time, në kuris të familjes të prindërve të mi. Një letër që kemi marrë në Kanada, e cila në api një dritë jeshile, e dërguar nga kontrolli i lartë i shtetit. Mendoj se drejtësia duhet të vijë në vend. Ja ku e kam zarfin, ta u nga kontrolli.